Përgatitjet për festivalin folklorik kombëtar kanë filluar tashmë edhe në kështjellën e gurt të Gjirokastrës. Së fundi po ndërhyet për rikonstruksionin e skenës. Kaldrëmet, si dhe pastrimin dhe përgatitjen e ambientit për të mirëpritur grupe folklorike dhe jo vetëm. Po kryen disa riparime të skenës të festivalit, tualeteve të kalas dhe disa riparime të tjera të sigurisë për sigurinë e vizitorëve. Këto punime kryen në kujdesin e Drejtorisë Anale të Trashëgimisë Kulturore Gjirokastër dhe me investitor Fondi Shqiptar të Zhvillimit. Gjatë kësaj periudhe, Drejtoria Anale e Trashëgimisë Kulturore në Gjirokastër është duke marrë masat e saj duke kryer disa riparime të tjera të sheshjeve të kalas, duke kryer pastrime, mirëmbajtje të cilat do t'i shërbejnë sa më mirë këtij festivali folklorik shumë të rëndësishëm për vendin tonë. Të gjitha këto punime kryen në bazë të një projekti të aprovuar, ku konsensohet vendosja e riparimi plot i sheshit të skenës me materiale drusore i roko, si që në terma teknik, gjithashtu po kryen edhe përforcimet të materialeve konstruksionit metalik të skenës, duke i lyrë, duke i salduar për shkak të cilat ka nevojë për riparime për shkak të degradimit në gjendë atmosferik me kalimin e kohës. Festivali folklorik kombëtar vjen pas 7 vitesh në Gjirokastër. Në këtë festival do të performojnë grupe nga e gjithë Shqipëria me këngë folklorike.